Edhe përshëndetje krejtëve, faleminderit shumë që keni gjetë kohën në ardhë sot. Kjo është ngjarja e dytë që po organizojmë krahas idesë për incizimin e historive gojore me audiencën. Kështu që faleminderit shumë që keni gjetë kohën më ardhë. Atëherë kam nderin dhe kënaqësinë që sot me ne është zoti Ram Manaj. Zoti Ram, shumë faleminderit që keni pranuar me ndaj historinë tuaj me ne. Edhe për ne është shumë e rëndësishme që ju kemi sot, edhe gjithashtu edhe për studentët që janë të pranishëm me dëgju rrëfimin tuaj, si nga ana personale, ashtu edhe nga ana profesionale, dhe ballafaqimin e juaj me luftën dhe me të tashmen. Nuk kisha dashur me bëni prezantimin e vet, po ju kisha jep rastin ju më prezantu, edhe ndoshta me fillu prej fëmijërisë dhe jetës. Fillimisht përshëndetje për të gjithë juve. Unë do doja në fillim të falenderohem shumë për ftesën dhe e gjej rastin të shpreh një falënderim publik për punën e juaj, për shtëpinë e juaj gjithë këto vite, po tashmë në fund edhe për këtë ide, për këtë koncept që mendoj se më duket shumë e gjetur, një kontribut për të monumentalizu e të kaluarën dhe e shpresën që mund të shërbej dikujt të ardhmen. Unë jam Ram Manaj. Jam i lindur në një fshat komunës Klinës, Glarejo quhet, gjatë vite më herët. Kam mbaruar shkollimin fillor në fshatin tim, atëherë ka pas 4 klasë. Ndërsa 4 klasë tjera në Ujmir, në distancë prej 5 kilometra me rrugë tepër të vështirë. Pastaj kam mbaruar shkollën normale në Pej, dhe një digresion, kur kam mbaruar shkollën normale, më zhduk se më shumë ka vlerë ajo se sa fakulteti kur kam mbaruar pas 2 vitesh. Kam mbaruar fakultetin juridik dhe pak më vonë masterin e arkivistikës. Në doja të them në fillim se nuk është privilegj, po është një ndoshta rastësi që një njeri, si shumë të tjerë, të jetojë në dy kohë, në 2 shekuj. 2 kohë që për shumë çka janë kontradiktore, që i kanë specifikat e veta, cilat është mirë të mbahen mend, të memorizohen, për të mësuar prej të kaluarës, sepse pa mësuar prej të kaluarës nuk mund të jemi ndoshta mirë të orientuar në drejt ardhmes. Kanë qenë kohë të vështira. Mbaj mend, fare i vogël kam qenë, diku në fillim vitit 60, përndryshe jam i lindur në vitin 1954. Baba im ka qenë relativisht i ri atëherë, po e maltreton të një komandant i policisë në Ujmir, më duket Dushko ose Dushani kishte emrin, vetëm se ishte moshatar dhe kishte shoqëni me 2 vendas të mi, cilët në moshën e tyre 3 kishin provu me ikë për Shqipëri, janë në zonë kufi, janë kthy, kanë vujt borxhet, këtë nuk e kanë burgos, por e ka maltretu kogja shpesh në përpjekje për nxjerrje informacione. Moj mend edhe rrëfime hershme të vitet 50 për aksionin e armëve. Pushteti serb në atë kohë ka filluar me mbledhjen e armëve prej shqiptarëve dhe kam parasysh fytyrën dhe figurën e një daj gjyshi tim, cilët ishin këpu të 2 këmbët për shkak të pasojave të maltretimeve që i kanë bërë dhuna dhe pushteti serb. Ka pas edhe ai emrin tim, më mend që e thëshin Dajram i Kijevës. Është shumë e gjatë pista ku mund të rrëfehen e tregohen gjana e përjetime të asaj kohe. Shumë e gjatë. Zoti Ram, a keni studiuar në Prishtinë apo ku i keni kryer studimin? Unë kam studiuar në Prishtinë, kam mbaruar edhe arkivistikën në Prishtinë, por kam përcjell 4 semestra të drejtës ndërkombëtare private në Zagreb, në fund të viteve të 80 dhe tamam sa ka filluar koha e provimeve, u prish situata atëherë dhe kam ecë çashtu. Pas shkollimit tim, kam filluar të punoj herët, për shkak se ne kemi qenë 8 vllazën dhe 2 motra, tash jemi 6.
dy vëllezërit mi nuk janë më në jetë, njëri ka humbur jetën në vitin 1997 komunikacion, ndërsa vëlla më i ri, më i vogël ka humbur jetën në Kralan, në masakrën e Kralanit, së bashku me djalin tim, me djalin e motrës, ndoshta pak më vonë për këtë. Por më është dashur të kthehemi të punoj për me mundësu që vëllau i dytë vazhdonte ka kryer mjekësinë, tash është edhe në pension kardiolog. Kam filluar të punoj në arsim, pastaj kam punuar në institucionet të komunës, ka qenë BVI e punësimit. 2 vite kam qenë gazetar i Rilindjes, prej vitit dikon 78 deri në 80. Vitin 81 kam mbaruar ushtrinë deri në 82. Pas jem këtu për ushtrie kam shku në minierët e boksitit, ka qenë një minierë e boksitit të Kosovës quhet, në Vëlljak të Klinës, ka eksploatuar xherin e boksitit prej viteve 66. Gjithë ajo sasi e eksploatimit ka shku në tregun e jashtëm, se s'ka pas kapacitete përpunuese, në tregun e Rumun, në tregun e Gjermanisë lindore atëherë, edhe një pjesë e vogël në Rusi, Bashkimin Sovjetik të atëhershëm. Për 2 mandate kam qenë drejtori i administratës në atë minierë të boksitit. Në fund vitit 90 në largun si shumë kanë prej punës. Për shkak se kur u themelu Lidhja Demokratike e Kosovës, natyrisht ajo ka qenë lëvizje në atë kohë, kanë qenë të antarësuar të gjithë, po unë mendoj, sigurisht nuk jam i vetmi që mendoj kështu, se ajo lëvizje ka unifiku, ka unisu ndërgjegjësinë kombëtare edhe arreshtimin dhe përkushtimin e masave, gjitha shtresave, gjitha kategorive për liri dhe pavarësi të vendit. Mbase, unë shpjegoj edhe me faktin se populli thotë sa më i trash është zullumi, aq më lehtë kputet. Represioni i pushtetit serb, ju jeni tri dhe keni lexuar dhe lexojnë, nuk ka pas kriter, nuk ka pas mos që matë atë dhunë dhe të represion. Ka qenë e veçantë jashtëzakonshme. Atë vitin 89, siç dihet, pas 90-s mandej e në vazhdimësi ka vazhduar deri në vitin 99 të ngushtohet rrethit dhunës. Jemi largu prej pune, na kanë larguar pothuajse të gjithë shqiptarët, edhe pjesën e Hesin në fillim, po edhe të tjerë shumicën. Dhe vitet e 90-ta, domethënë prej 91 deri në 99, unë kam qenë si shumë të tjerë i angazhuar në kuadër të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kam qenë fillimisht kryetar i një ndege, mandej antar i kryesisë së ndegës të Klinj, dhe nuk kemi ndalë me shumë kolegë, me shokë e bashkëpunëtorë gjithë ato vite, në përpjekje për të sensibilizuar të drejtën edhe përkushtimin tonë për liri dhe pavarësi. Do të bëj një shërim vogël, mbaj mend vitin 98, kur është mbajtur kuvendi zgjedhor i digës në Klinj, ne atëherë mbajshim kuvendin në një shtëpi në Bokshiq, pak më në periferi të Klinës, dhe si rastësi kryetar ka qenë Indiri Ismet Raci, një njeri i jashtëzakonshëm që u vra pas lufte. Përkundër kandidat propozuan mua me qenë. Dhe pasi u kryej procedura votimit, votoi me të vërtetë Lidhja Demokratike me flet votime me komision dhe doli komisioni tha se kisha fituar një kryesi e re. Ishte, ju thon drejtën me thasi për mua po se po, edhe për shumë tjerë, sepse Ismet Raci ka qenë njeri i përkushtuar, i palodhshëm, i pandalshëm, i patriot, i intelektual. Por ndodhi ashtu. Nuk guxonim të merrnim materialet e kuvendit, po tek e qenë ditë premte, tek të hanën, i sjellin prej Bokshiqi ato dhe pasi mbajtëm lidhjen e kryesisë, lidhje konstitutive, i marrën ato me vetje, se s'guxoshim i lanë zyre kemi pas private, edhe në banesë. Kur shkojnë në banesë, krejt rastësisht prej një fasikulle bjen një flet votim, s'kisha shka të bëj, hajtë marrë të shoh. Po i shoh, po i lexoj, po i krahasoj, po i moh, po i... Nuk del se ka qenë rezultati ai që është publikuar. 3 herë i kam lexuar dhe me njëherë kam thirrë Ismet
rasin. Nuk kemi qenë larg me banesë, edhe Hamit Krasniqi edhe është tashmë i lirë, ai është vrarë drejt për drejt luftë. Erdhën. Thamë që kështu është situata. I Smithi më ka thonë, Ramës është doshtë në thirë për këtë qashtje, lutem mbyllë mos. Hamit Krasniqi më ka thonë, edhe nuk kështë vepru si ti. Më thonë i Smet, nuk votën me thonë nuk me bajt në ndërgjegje, të e ditë se s'kam fitu, e po të rëguam se kam fitu, s'mundë me bajt, dhe më të vërtet s'kam mujtë me bajt. Edhe të nesër në kam thirë mbledhjen e kryqësisë, edhe i kam shpjegu kështu, mandej ka qenë një aktivitet, ka pasarë të mirë se dio, ka qenë sekretari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, u sanuaj e qashti, po me thonë drejten, mas është pa modesti, po krejnë një fa refleksionit të sinceritetit tim, edhe të përkushtimit sinqert në aktivitetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të mos dashme pranu një besim i cili ishte qenë i munguar, po doja nuk ka mujtë me i mshep ato dhe mos me tërgu as atyre, s'ka mujtë me ditë kur. Ka qenë edhe një rast tjetër, në vitin 92 mbajt zgjedhjet për vend, Parlament Kosovës dhe për president. Dhe kryetari i Komisionit Komunal Zgjedhor ka qenë një mik i imi nga një Veselaj, kur u propozon kandidatët për deputet, Klina i ka pas 2. Ka qenë Anton Kola, ka qenë i pak kontestueshëm dhe në kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe kandidatën e dytë e propozon një shoktimi. Po edhe Antoni edhe Ramadani ishin sociolog. Dhe themon, për të që mos ka dikush propozim, mos me u bëj keq unë, po desh me thonë, isha propozuar një jurist, ata po më shikojnë mos po propozoj vetën, dhe thënë propozoj Gani Veselajn. Gani u shkoj për dhe u bo deputet, po e disha unë që në vend i duhet kalej unë si kryesuesi i Komisionit Komunal Zgjedhor, dhe moj men, kur kemi marrë me datën 20, nëse s'gaboj, materialin zgjedhor për tash shtëpisë pavarësisë, ku është kazerma sot, Adem Jashari, më kanë nalë 2 policë, më kanë kontrollu, më kanë bastis, nuk i kanë gjetë, edhe një nga tyre më ka thonë në gjumë serve, sikur me dash në kërku falje në mënyrë vonum pak për detyrë është detyrë. Edhe janë kthy prapë, edhe një herë, i kanë gjetë dokumentet, i kanë pasur në xhep. Edhe më janë kërcënuar, ç'kajnë këtu? Thash, lexojeni. Jo, lexoj atje. Edhe kam filluar me i përkthyen. Natyrisht. Një prej tyre më ka thonë, a dim që kemi mujt me të shkel, dhe çka po kërkojnë ju shqiptarët? Kam thonë, unë dhe ne mendojmë se jemi të pabarabartë dhe po kërkojmë vetëm barazi. Tretman si të gjithë tjerë. A do thotë kjo se jemi të pabarabartë? Tash po, mendojmë se si jemi të barabartë. I kanë marrë ato, edhe janë me vjesht, 2-3 herë në gjokës, për dhim, po për i mletit. Më ka thonë, je me fatë që s'ke hasën të tjerë që kanë mujtë me të mytë. Përvesi kam thonë, kishit bo prej mje një hero, një shprej qysh, hero, që ka vynë heroizmi kur nuk me jetëm unë. Krejtë e përdo më thonë se unë jam vetëm njëni prej shumë të tjerëve që më ballafaqu me sfida, me rreziqe, me torturime nga më të ndryshme. Por ka qenë kohë kur edhe po deshte, edhe po frikove, s'ke mund më shmonë, ishte një përkushtim gjithë qytetarë, gjithë populore. S'kishte, unë kur një jetë temes kam dëgju dikën të thëtë, u qekeja pse ose tek. S'kam dëgju. Me gjithë pasojat e rreziqet e krejt ato që ka ndodhur. Në vitin 99, në 28 mars, ka ora 1 e mesditës, kanë ardhur një 5-6 policë me uniforma policisë, por nuk i kanë thonë për 15 minuta me lëshu shpinë dhe me ecë. Kemi përpjek me darë, edhe është bo mos e modhe në klinë, ne kemi ndu me shku ka drejtimi i Gorakocit. Sa kemi kalu e krullë, në kanë këthy, për mos me zgjatë këtë rrëfim, në ndaljet klinës kanë marrë Hamit Krasniqin dhe Emin Deskun. Unë kam qenë 2 minuta për para me Hamitin, kam qenë shokë të aktivitetit edhe miqët pa ndashën.
Tashti ai kanë ekzekutuar çat ditë. Ama vo nuk dihet, por ata janë ekzekutuar, janë gjetë vrarë mas lufte. Ne kemi vazhdu për Kralan. Në Kralan kemi hyrë dikon ka ora 11 e natës. Ka qenë kulon ndoshta me 8.000-10.000 njerëz, me traktora, me vetura, Dhe nuk mund të harroj kur pritjen e jashtëzakonshme, aq bujare, aq fisnike të banorëve të Kralanit. Kralani është një fshat në Zhëkovës, bile për koincidencë nesër është përvjetori i masakrës Kralanit. Aty kemi mbi deri me datën 2, prej datës 28 deri me 2 prill. Me thënë drejtën, familja ime pjesën femnore të familjes e kemi dërgu një fshat të afërm në Glogjan, në familjen e Palkocit, ndërsa ne që ishim më të rritur edhe me idenë që nëse hyn ikim. Çfarë ka ndodhur? Me 2 prill kam shkuar në mëngjes me 2 vllazët e mi dhe një dhëndër. Kemi shkuar në Glogjan të harxojmë kohën, i shohim, të vizitojmë. Unë ka isha nanën, gruan, motrat, knatat, gjitha je. Në mbrëmje u kthy, kem taku një gani të Berishën, tashmë një ndjer, me cilin kisha punuar në Njeri Oksitit, po thotë, kështu e ram, po shkon. Tash po kthehemi në Kralan, tash për Kralani kanë hyrë ushtria e policia atë. Dhe tha i kanë çuar gjithë për Shqipëri. Që është në natyrën e njeriut, s'po kemi të kështu, që lajmin e mirë nuk e analizon fort, nuk e pëlqen dhe e pranon, ashtu pa mos më thonë verbresht. Jemi kthy dhe ka qenë tepër e rëndë ajo periudhë aty në ditëve. Kemi mrejnë diku ka gjysma e natës Landovic, të nesërën na kanë kthy prapë. Kemi jetuar edhe një 10-15 ditë në Klinë, na kanë nxjerrë për herë dytë, dhe nuk kam ditë unë fare deri kur me datën 28 prill kemi kaluar në Shqipëri, çka ka ndodhur me ne. Në Kralan i kanë mbajt dikon 400-500 njerëz frym, bot mashkullore, edhe të vjetër, edhe të ri, siç thuhet në shtetërrëtim, ndërsa gra dhe fëmijë kanë liru për të ecë për Shqipëri me 2. Ata i kanë mbajt me datën 2 gjithë natën, me datën 3 gjithë ditën, me datën 3 pas dite e vonë është prezentu për aty në një ushtarak i Serbisë, një major greq. Kështu është prezentu. Dhe ju ka thonë, sepse ka qenë baba im, tashmë i ndjeri aty, ka thonë, na vjen keq se rrethonat e luftës po ju lirojmë, por ndoshta më mirë është po ju sjellim kamiona dhe ju bartim deri në kufit të Shqipërisë, deri në qafë trushit. Po, i ka qenë hilja, sepse e pas dashtë për i qoj këshin shumë. Kanë pru një kamion dhe kanë hypë dikun 5-60 vetë në atë kamion. Baba im i ndjerë ka marrë djallin tim sepse ka dashtë si nip, ma shumë se djallin e vetë, nështë, për dorë dhe ka dashtë me morë atë me veti. Dhe një Bore Joksimović, që ka qenë polic sërb i komunës Klinës, i fshatit Klinac, që ka shërby në Gjakov, ja ka marrë për i dorë dhe i ka thonë, jo vetëm te, por edhe ta 6 tjerë, kemi kërkoj falje për shprehjen, kemi me i prej në qafë. Dhe aty mesin e tjerëve, të më thonë që i kanë ardhur atë natë, të nesërme me datën 4 prill, të vitit 99, dikon rreth orës 8 që të dhamshit, shumicën i kanë liru, 86 njerëz i kanë nda, mesin e tyre djali im Ylli, vllai im më i vogli Ismaili, djali motrës Kushtrimi, 3 djemë ndaj stilë cilët kanë qenë në familjen time dhe një dhëndër. Ata janë ekzekutu me 4 prill, prej 7-ve, vetëm një pjesë e trupit të vllaut, edhe një pjesë e trupit, pra kockave, të njënit prej djemëve dajës që janë gjetë. Për 5 tjerë nuk ka ende gjurë, mas që është të populli shenja s'dok. Unë kam pas rastin me pa edhe raporte të organizata ndërkombëtare, ndoshta pak konfirmume, por të thonë se në Maçkatic, në Borë, në Trepç, ndoshta edhe në Thoranikel,
dikur rreth 300 trupa janë djegë. Kjo ka mbeti pa konfirmuar atëherë sot, por fatkeqësia është se edhe pas kaq vitesh janë edhe mbi 1600 persona të zhdukur, pa gjetur, cilët kërkuhen gjithë këto vite. Lufta ka kriju pasoja të rënda. Unë shpesh them se lufta në një mënyrë është dështimi i ndërgjegjës njerëzore. Me gjithë ambicjet edhe le të them praktikat pushtuese të agresionit serb që unë nuk jam historian, po ka që ka mësu janë të njohur në histori, ata janë dyndë edhe për teritorie kanë zhvilluar lufta gjithmonë, edhe në Kosovë ata kanë luftuar me Kosovën për territori, jo për asgjë tjetër. Jo rastisht kanë hap kufirin ka Shqipëria, ai projekti patkoi, domethënë kanë mbyll 3 anë, një e kanë lënë të hapur për të deportuar në Shqipëri, përndryshe ka pasur që deportuar edhe në Malzi dhe në Maqedoni tash veri shumë, rreth 1 milion njerëz, me planin që ata të mos kthehen kurrë. Unë e di se në kufi na kanë marrë edhe lihet njoftimit ose pasaporte, ose çfarë dokumenti që mund të pas dikush, i hedhin në një shport të madhe dhe i kanë gjujt, i kanë djeg, me motivacionin që ata të mos ktheheshin kurrë më në Kosovë si shqiptar ose si rezident të Kosovës. Tashti, për mua mrekullia është përveç angazhimit të rinisë, të intelektualëve në ushtrinë qeverimtare të Kosovës, që është një kontribut i pamohueshëm, i jashtëzakonshëm, i vlerëshëm, historik. Unë kam dëgjuar edhe intelektualë thonë se në shekullin e fundit asnjëherë s'ka ndodhur një organizim i tillë edhe me efekte të tilla siç ka ndodhur në vitin 99, 98, 99, por mundem pa theksu se jam i tharë i mendimit i vlerësimit se bota demokratike në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra me NATO-n, kanë bërë mrekulli në Kosovë, edhe ne si shqiptar, unë mendoj se kemi bërë jemi mirënjohës gjithë jetën, jo vetëm na, jo vetëm gjenerata ime, jo vetëm ata që kanë përjetuar atë periudhë, po edhe gjeneratat që vinë, sepse populli thotë të ndihmoj dikush nuk ka bërç. Ka ndodhur mrekulli, forca më e madhe ushtarake në historinë e njerëzimit, NATO, sulmoi 78 ditë saqë ushtarake, policore, strategjike të Serbisë, në Serbi, martëzi, sepse ishte pjesë e federatës së hershme, po edhe në Kosovë, derisa e nënshtrojnë kasapin e Ballkanit, Miloševićin dhe hegemonizmin e tij, kjo ka qenë mrekulli. Kjo ka qenë rilindje. Unë besoj që mos ndodhte kjo, edhe po të mbeteshim gjallë, më njëherë do të ktheheshim në Kosovë si ish banor të Kosovës, me një pasaport ku diun në një prej vendeve demokratike të botës, por siç ka ndodhur në vitin 1976-78, lindjet e mëdha prej nishit të këmbej, 700 sa fshatëre në zbrazë atëherë, edhe fatkeqësisht s'kan arritë të popullohen kurrë më. Është një përjetim që unë nuk mund ta harroj kurrë gjatë gjithë jetës time. Pas lufte, kemi kthy me, dhe unë besoj që shumica shqiptare s'kan prit të ktheheshin në organizim që bante UNICEF-i, më duket apo? UNICEF-i dhe UNDP-ja organizonin prej Shqipërisë, sidomos kamion për me i sjell me i kthy njerëzit, s'kemi prit. Kemi kthy dhe kemi fillu, unë pak ma vuan se sa kolegët e mi, punën në njërë boksitit, sepse ne hapëm të pamen, që është të populli, hapëm derën për ngushëllime, për vllahun tim, për djalin tim, për djalin e motrës, për 3 daj dhe për një dhëndër, dhe pas 2 vite e ndërprem. Njerëzit, a i këni gjetë, jo. Ndoshta e në gjallë, shpresa dhe se fundit dhe populli, e kemi ndërprej, dhe kemi fillu me punu, kam fillu edhe unë, në njërë të boksitit, me 24 prill të vitit prill
të vitit 2000, vritet Ismet Raci, kryetari i komunës, ndaljet banesës tij. E dhimbshme e rëndë. Dhe kryesia fillon me përdor emrin tim. Betohem atëherë dhe sot që as ëndër në jetë s'kam pa, as me hyrë në politikë, aq më pak me pranu me qenë udhëheqje. Ma i vend se ka ardhur 2 javë rresht, Fatmir Xhepi është ka qenë antar i kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe në fund fillon ka pak me thonë njerëzit edhe pa i po friguhet. Me thonë drejtë nuk ishte që ishte kohë për të mos u frigu. Por kam thonë kolegëve me edhe bashkëpunëtorëve, miqve në kryesinë dhe kes, unë për trim s'po pranoj më vonë kryetari i komunës, po për frigat saks po mund me i. Dhe pra aksidentalisht kam hyrë në politikë dhe kam qenë kryetari i komunës për gati 5 vite. Prej 24 majit vitit 99 dhe dikome 20 diçka mars, dhe me fillim marsit vitit 2006. Atëherë kam ardhë, masi ka vdekë presidenti Rugova, kam ardhë në presidencë Fatmir Sidi u bë president dhe me mori këshilltar. Pas 2 javësh kam kalu këshilltar i kryetarit parlamentit tashmë të njerit Kol Berisha. Dhe në vitin 2007 kanë qenë zgjedhjet, kam qenë kandidat i LDK-s, kam fitu votat për të qenë deputet. Prej aty, Lidhja Demokratike e Kosovës më ka dërgu, kam ushtru përgjegjësitë e zëvendës kryeministrit të qeverisë Kosovës, dikon prej janarit të vitit 2008 deri në tetor vitit 2010. Në vitin 2010 prishit koalicioni dhe zhbëhet e punë. Mandej nuk kam fitu në mandatin vijus, nuk kam fitu në numërt me thoshën të botave. Pas një 5-6 muaj kam qenë mandej drejtor i arkivave të Kosovës. Pozita është ndërtuar atëherë sipas ligjit kryeshef ekzekutiv i Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës. Kam qenë prej 15 gushtit 2011 dhe 24 korrik të vitit 2019 jam pensionu. Pas pensionimit, gati një vit kam pushu, mandej kur ka ardhur në qeveri Abdullah Hoti, më ka marrë këshilltar për qatë periudhë, për diko 7-8 muajve. Pas 2 muajve kam udhëheq komisionin qeveritar për personat të zhdukur, sepse atë kam udhëheq edhe vitet e të 10-ta prej pozitës së zëvendës kryeministrit. Për ma tepër kam pas fatin e keq me qenë i goditur si shumë të tjerë. Dhe unë edhe sot edhe di edhe vazhdimisht them se secila qeveri, secili koalicion qeveritar që ka ushtru pushtetin në vitet e pas luftës, mund të kemi 1000 arsye për të qenë pakënaqur, por sa i përket çështjes së pagjetur dhe zhdukurve, unë kam vlerësimin se është bën maksimum i mundshëm, faktikisht është një diskrepancë e madhe mes përpjekjeve, angazhimeve dhe kontributit dhe rezultateve. Megjithatë, pa dashur me i trajtu si shifra, njëherë pas lufte, dikun 6507 persona janë evidentuar si të humbur. Dhe për këto vite, ka kalu kohë mjaft e gjatë, por janë edhe 1600, janë shumë, edhe 16, edhe 6, edhe 1 po të metet. Për ne është shumë, por kur krahason njeriu me fatkeqësisht me raste të ngjashme, vitin 2003 kam qenë në Amerikë për pozitës kryetarit të komunës dhe një mik më thotë, më vjen keq, edhe ai kishte babën të zhdukur, por në Amerikë është një libër tepër voluminoz me emrat e amerikanëve që kanë bërë dhe nuk janë gjetur kurrë në luftën e Vietnamit.
Lufta e Vietnamit mbaj mend se është përfunduar me marrëveshje të paqes në vitin 1973, cilën nga pala amerikane e ka nënshkruar atëherë sekretari i jashtëm Henry Kissinger. Po nëse Amerika s'ka arrit gjithë këtë periudhë kohë me zbulu edhe mbetjet, po edhe fatin e shumë, ndoshta mijë trupave, fatkeqësisht ne edhe më pak kemi pas dhe kemi mundësi, por nuk besoj që ka kursy kurkush as angazhim, as përpjekje, cila do qeveri mund të ketë gabime strategjike ndonjëherë, por janë bërë përpjekje të mëdha, në fund fundit dihet është evidencë saktë, ju keni edhe më të saktë sigurisht, po mbi 950 trupa janë sjell mbetje mortore prej varrezave kolektive të Serbisë. 1600 mund të jenë në Serbi, mund të mos gjenden në pjesë ndoshta kur, por është çështje që mbetet plagë, traumë, jo vetëm për familjarët, jo vetëm për gjeneratën, por për gjithë qytetarët dhe banorët. Por por mendoj që kjo është çmimi i lirisë dhe i pavarësisë së vendit, i cili sado i lartë qoftë, sado i rëndë qoftë, liria dhe pavarësia nuk ka çmim. Nuk ka çmim. Mu dhe kënë do prej nesh, edhe një herë me na kthy në atë periudhë, unë nuk mund të them le të shpëtojnë të mitë dhe mos ketë liri dhe pavarësi. Unë do dëshoja ta them shpirtnisht, 1000 herë do të ndrohesha me djalin tim ose vëllain tim, edhe për shkak të moshës, po ato janë rrethana të fatit e të fatkeqësisë që ndodhin dhe vjen krijohet pasojë traumë që përcjell njërin tonë jetën. Pa dashur me subjektivizu shumë te, po përbes maj mend që shumë herë fatkeqësinë time kom pa në sytë e miqve të mi. Kam dëgju plot njerëz të thonë a kemi lakmi si je i fortë, ke përballu. Unë them nuk është çështje forcës, po është çështje e pamundësisë. Çka mund të bëj? Çka mund të bëj njeriu kur s'mund të bëj? Ajo që duhet bërë, shpesh flas edhe në biseda miqësore me njerëzit, unë jam që populli shqiptar të pajtohet me popullin serb. Por nuk jam që të harrohet e kaluara kur dhe as të falet. Pra nuk jam për akmari, por jo të falet. Nuk mund të falet. Gjaku nuk falet. Gjaku falet kur ndodhe për i vllaut, kur ndodhe tashti, unë kam qenë pjesë e punës të madhe që është bërë për falje të gjaqeve, që ka qenë një mrekulli, po prej mikut që vjen me të zhduk për të marrë tokën, pasurinë, edhe të falet pa kërku falje, personalisht ishte papranueshme. Mendoj se mund të duhet bën atje. Por e ardhmja është e ardhme, ne nuk është se duhet jetojmë në gjykimin tim shumë të kaluarën, atë të mos e harrojmë kurrë. Por duhet të kthej jetës për shkak të tjerëve, për shkak të jetës, sepse edhe më herët ka pas shumë lufta, shumë viktima. Populli jonë është i njohur për qindra mijë vite në lufta, në përpjekje, në sfida, pasoja, në viktimizim, por kam mbijetu dhe duhet të mbjetoj gjithmonë. Ju në fondin e drejtës humanitare keni gjetë një maksim ashtë qëllume, ashtë urtë, na ishte një herë që mos qoftë kurrë. Mendoj shumë e gjetur, shumë kuptim plote, dhe që duhet me mbajt mend, sepse ajo që nuk mbajt mend është edhe një maksim latine e popullit me filozofi të pasur që thotë kush harron historinë është i gjykuar ta përsërisë. Nuk mund të harrojmë, nuk duhet të harrojmë, por të bëjmë përpjekje për të ecë drejt ardhmës. Zoti Ram, si ka qenë jeta pas përfundimit të luftës, domethënë përpjekjet e juaja për me gjetë ndonjë gjurmë për yllën apo për pjesëtar tjerë të familjes, ose më shumë na fol pak për. Me thonë drejtën, tepër e vështirë. Ju them me sinqeritet që vetëm kur kemi lëviz, ndoshta pak kilometra, si përpjekje për të mësuar diçka,
e kemi përjetu si vetëm ngushëllim. Ma e rënda që ka qenë ajo, dhe kjo nuk falet, është se ka pas një numër të matrapazve, s'du me i qujtë ndryshe, cilët vinin në thajnë, ata janë këtu, ata janë atje, vinë të njeri, thoshte, përgatitin rroba timit se e kanë thëtë në burg, janë nish, janë palje të Bosnës, dhe kam në lidhje për javë dërgoj, nërshën ka pak edhe pare, dhe baba imi ndjerë, dherë kur ka ardhë një pjesë e trupit të vlavë, a i ka besu se janë gjallë. Dhe nëse na kanë mashtru serbë që ka pas komunikim edhe me ta, ku ishi kemi pas, dhe në njeni për i tëne, ose kemi kërku na, ose ka që jenë lemru vetë me informu se po janë këtu, janë atje, një formë një është e kuptushme. Unë nuk du me asë një herë njëtë me kuptu se po du me zhvillu rejtje, jo, por kjo është realitet. Serbët kanë bërë këto krime, monstruoze, lahtashme, të pa imaginushme. Por të mashtrujnë shqiptarët me atë farë matrapazleku të tyre, kjo ka qenë goditja ma ranë për e ti, ma ranë që ka mujtë si prind, si familjar me përjetu dhe me përbalu si shumë tjere. Sigurisht jo edhe në pjesën e Klinës, po në gjithë Kosovën. Kjo ka qenë dhe ka mbetë për mu ma e ranë. Dhe me shku për të kësaj, kur gjendet një pjesë e trupit, inshallah kur lutëm të mos vëlla përqullet kush me situatë atila dhe për një mend na ishte një herë mos qoftë kur, por është kogja lehtësim kur din se një pjesë e trupit qoftë krejt e vogël, është e vllaut ose djalit dhe ka një varr i cili përndryshe kaq vite të na janë varre të hapura, ndoshta jo fizikisht, po janë të hapura shpirtërisht dhe janë hata. Kjo është e rëndë, kjo është e vështirë, po edhe këte duhet me përballu sepse nuk ka zgjidhje tjetër. Përndryshe unë kam pas fatin me qenë antar i Komisionit për Artimin e Kushtetutës, vetë pa përmend, kam pas fatin me qenë antar i Komisionit për simbolet shtetit, këtu po e thom, po e di që mund të kem kritika, por kanë qenë rrethanat të tilla, as ne s'kemi qenë të krejt kënaqur me pamjet e simboleve që janë bërë të shtetit të Kosovës, por janë të shtetit të Kosovës. Gjithmonë simbolet si vlerë fizike është diçka e pakt, çka paraqesin, çka ilustrojnë, çka tregojnë, ajo është vlera e madhe. Pastaj tash krejt ka fundi, dikon vitin e kaluar, dikon ka muaj prill, unë me të miqtë të mi kemi organizuar një organizatë jo qeveritare për hulumtimin, evidentimin dhe intervistimin e të mbijetuarve të masakrave. Që një ilustrim për japë. Unë kam pas Kojshin, ka thonë, në Hasan Bajramin, tashmë i ndjerë. Andaj kem pas Kojshi edhe në Klinë, dhe në dhënat luftës ka kaluar në Grapës, është një fshat, pjesën veri lindore të Klinës, ku ka pas vajzën të martume. Pastaj, rrethonat e luftës e kanë bërë në Izbicë. Izbicë ku e kanë nda, përndryshe aty kam unë të vram edhe vllahun e shoqës, nanën e shoqës, Axhën, djalin e Axhës, plotën. Ky ka thonë dikujt për edhe ne që kanë qenë pranishëm, a ka këtu një komandant që më pyet diçka? Unë po, në serb. Thotë këta janë nipat mi, janë të rritur me trup, por nuk i kanë 18 vjet. A mi liron këta hyjën në vend tyne. Dhe i kanë liruar ata, sot janë gjallë një pat e ti, ky ka hynë në pjesën ku janë ekzekutu, dhe mrekullia, asë një grevishti nuk e ka pas në trup. Dhe rastet tilla nuk ka shumë, por janë disa raste, ndoshta me 10, për mos me thonë me 100, ne kemi arrit deri tash 24 intervista me i ba, kemi themelu një bashkëpunim me Akademinë e Shkencave dhe të Arteve, kemi caktu bashkëpunim me ta, të më thonë Akademia ka caktu, në bashkëpunim me ne ma korrekt është thuhet, një konferencë të karakterit ndërkombëtar që planifikohet të bëhet në datën 28 prill, ku do të trajtohen krimet edhe gjenocidi serb nga dimenzionet ndryshme shkencore, edhe juridike, edhe historike, edhe etnike kombëtare,
në mënyrë që kumtesat që dalin prej asaj konference, kanë ndikuar të ndikon rreth 20 kumtesa, bashkë me intervistat tona, me intervistat që kemi siguruar edhe audiovizualisht, edhe me tekst, të botohen në një libër, i cili pretendojmë edhe shpresojmë të ketë vlera edhe historike, edhe kombëtare, edhe juridike, që mund të shërbejë edhe si dëshmi, si probë gjallë për njerëzve që kanë shpëtuar prej plumbit, që kanë shpëtuar dikush me plagë, dikush fare pa plagë. Për shembull është tepër interesant, është një veprim i Islami këtu i Prishtinës, kam dëgjuar, jam çmend, e kanë maltretuar. Derisa e kanë humbur dijen dhe e kanë futur në furrë të bukës. Furrë të bukës. Unë kam deklaratën e tij me shkrim, edhe me gojë. Dhe pati i tij që s'ka pas rrym në furrë të bukës, dhe mos 2 orësh e ka qenë dikur derën, ka dalë dhe ka shpëtuar sa është. Domethënë është tepër e vështirë atë çmenduri. Për mua është aq çmenduri sa e vështirë e besueshme që specia njeri mund ta bëjë mbi njeriu. Të gjana ka ndodhur. Ky është aktiviteti ose përpjekja që po vishim këtë kohë të fundit me i zhvillu, po besoj që mbetet një dokument, një libër monografik për një segment krejt shkurt të historisë popullit tonë në këto vite, në këtë periudhë, ndoshta më të rëndat në historinë e ekzistencës shqiptare në territorin e Kosovës. S'po shtrihem shumë larg në mbrapa se s'po unë nuk kam shumë informacione. Cili kish me qenë një mesazh që ju kishte thonë të rive që nuk e kanë përjetuar luftën apo? E para shpreh kënaqësi që nuk e keni përjetuar luftën dhe mos e përjetofshi kur. Dhe jo vetëm ju, para askush. E dyta, mendoj që jo rastisht është thonë që moti se vetëm puna njeriu në bën njeri. Vetëm puna, vetëm mësimi, vetëm leximi bën që ta njohësh të kaluarën, të jesh i orientuar në tashmen dhe të kesh qartësi për të ardhmen. Ky trinom e kaluara, e tashmja dhe e ardhmja, mendoj që është gati pandashëm. Dhe është mësim. Është mësim. Dhe mësimi nuk ka çmim. Unë shpesh tham, vetëm përjetimi është ai që nuk mund të vetëm përjetohet, nuk mund të shpjegohet. Unë do doja me besu dikush, do doja t'i besoj dikuj. Por atë që ka përjetu tjetri dhe se kam përjetu unë, është pak teorike me përpjekje me përjetu. Përjetimet, besoj që çdo shqiptar i Kosovës në këtë 3 dekadë, domethënë 30 vjet, nëse pak më shumë, është për fillimin të vitit 90 tek ne, ka një histori në veti. Histori shumica e madhe të bujshme. Rënd. Sa më larg që shtrihet në kohë, ka me qenë më vështirë e besueshme. Por nëse bëjmë që lëmë gjurmë të historisë, shkrime, dokumentar, film, libër, mendoj që nuk mjetemi kemi mjegull për të kaluarën, sepse po përsërisat njëherë duke pas mjegulli për të kaluarën, vështirë është kemi qartësi për të ardhmen. Faleminderit shumë zoti Ram, na fal se na shoh Faleminderit juve për durimin, kërkoj falje janë edhe përjetime. Unë besoj që me pas edhe fjalorin e kadares kanë një vështirë me i sublimu dhe me i rëndit gjanat, përjetimet, zhvillimet që kanë qenë me të vërtet trauma. Kanë qenë trauma, por sa dhe trauma qofshin nuk mund të mos i kthehesh ardhmes. Të mos e harru kurrë, të e kujtu, të bë homazhe, të qenë mirënjohës, të qenë falendërues, të përkujtu secilin e viktim, edhe një po e shtoj, ndoshta po zgjas shumë. Unë që moti kam thonë se edhe 100 vjet tjera të jetoj, për ulem dhe për kulem para një shqiptari të Kosovës, i cili, ju lutem më kuptoni drejt,
mund të mos i di 36 shkronja. Dhe mund të ketë pas në krah një pushkë që nuk ka funksionuar. Por ka vu në krah një pushkë, e ka vu vetën në dispozicion pa dheut dhe ka shpëtu, shqyqyr që ka shpëtu, po para ti dhe para të tillëve gjithë jetën time dhe qindra vjetë me jetu, unë përulem dhe përkulem. Dhe ky është vlerësim, ky është mirënjohje, ky është falendrim. Sekundër që mendoj, pa zvogëlu as pak kontributin e njerëzve tanë, sepse ajo është primare, sa të vogël që, por jam mesin atyre që mendojnë se mos kishim përkrahje të botës demokratike, nuk kam shumë siguri se kishim me qenë ku jemi. Veç një moment, po të nënshkruan të rëmbëjen Serbia, ne nuk do të ishim sot sovran dhe i pavarur. S'ma ku unë mendoj kështu. Dhe këto gjona duhet me i kujtu, këto gjona duhet me i mësu, për me i majtë mend, për me i kujtu dhe me i përcjell gjenerat pas gjenerate. Sepse dhe tjerët kanë kalu historirat nga më të ndryshme, dhune, kemi pa filma, kemi pa dokumentar, kemi pa romane, libra historik, edhe po për tjerë, por disa për të në dhe sot bllafaqohen. Kemi rastin e Ukrajinës që absurde, ose hegemonizmi i krisur, i çmendur, i një politike, një lideri, një çka dush me thonë që mas po mund të thuhet i njerëzishëm. Ndodhen edhe në shekullin e 21, po mund ndodhen edhe nesër. Por ne kemi bërë me qenë ata që jemi, mos me harru të kaluarën, me pas orientim të qartë, me qenë mirënjohës ndaj mikut, me qenë shumë mirënjohës ndaj mikut, dhe me punu më shumë për shtet se sa për pushtet. Fatkeqësisht, unë kam qenë një periudhë në politikë, por më thënë me keqardhje se shumica e këtyre granituarve politike, shumica, jo për të neutralizu ose për të ekuilibru, po fatkeqësisht shumica më shumë kanë punu për pushtet se sa për shtet. Kjo është. Zoti Rama. Faleminderit shumë. Falenderoj shumë për pjesëmarrjen, për pranimin e juaj, për gatishmërinë për të më dëgjuar, dhe i lutem fare lirshëm, këtë çka ju merr mendja më pyesni se sa di përgjigjem pas një vështirësi, dhe sa marr mend natyrisht. Fillimisht sot isha i nderuar që kesh pjesë, domethënë me ju dëgju juve këto përjetime, se kështu të neve s'na kanë rënë mi përjetu, po sa herë që dëgjojmë me thonë prej atë vjetërve, na afron edhe me i farpike edhe neve të që shka mujtë më kona në gjallat empati ndaj edhe vetë kush jemi. E taj mesazhit që na japet neve, për në lidhe tash pas luftës, qysh e kishit vlerësu, më thonë, përgjithsisht punën e shoqënisë, punën tonë tërnis, lidhe me mesazhin që na japet ju. Ju për shkak të jush që jeni këtu, ju për shkak të gjeneratës juaj, për shkak të vërtetës. Në çdo shoqëni, rinia është forca më motorike e zhvillimit proceseve të mëdha, progresive, të një populli, të një kombit, një vendi. Unë flas gjithmonë me respekt dhe bile më shumë ndjej se sa që flas për gjeneratën e re, për pozicionimin e drejtë saj, për kontributit. Kontributi më i madh i juaj është mësoni. Sa jeni në shkollim, duhet mësoni. Do të keni kohë për gjithë tjerë. Por nuk thuhet këtë është më mirë të heqet keq si shto populli 3-4 vite, po jetën pastaj e ke pak më të trasuar, pak më të lehtë, se sa kundërta. Në aspektin e ndjenjes kombëtare, rinia gjithmonë ka qenë përjatare, edhe ide, domethënë kontribuse me shumë ide, jo vetëm për pjesave, për ta dëshmuar pranimin, fuqinë, energjinë e gjeneratës për të përballur me sfida me procese. Përgjithsisht, nuk bëhet fjalë. Keni qenë, vazhdimisht jeni, dhe duhet jeni vazhdimisht në këtë kurs të kontributit pandalshëm, në radhë parë me mësim, me arritje, bota është bëma vogël, për shkak të interaktivitetit shumë dimensional, teknologjia informative që dikur
ka qenë vështirë ndoshta me imagjinu, jo fort më ti. Para 25 viteve ose para 30 viteve, s'ka mujt me imagjinu dikush se në një telefon është në burim i pashtetshëm i informata dhe i mundësive. Dhe e kundërta, nëse kemi në një herë luksin, thonë, asë për nga bëma të bërë, se kreva sot e kryjë nesër. E kryjë nesër, po ke humë një ditë. Kryet mas 6 muaj ose mas 3 vitesh, por ke humë 2-3, dhe ku është ma që shumë se që qëka tjetër. Dhe me dalë për realiteti aktualisht njaftë i hidhur, për tarët keq, që sot jemi në trende shumë negative, televizjeve migrative, të ikjes që do mos gjeneratës të rej, përbes, kështu dhe mendoj, si shpa thamë, ma shumë me pajnë e tjerve se me pajnë e tëne. Dhe kjo është ajo që më përpoq që them, duhet punohet ma shumë për pushtet se sa për pushtet, sepse pushteti pa shtet nuk i duhet pothuaj kërkuj, e kur ke shtet, pushteti bëhet. Ne jemi i orientuar edhe historikisht popull pro-europian, pro-amerikan, domethënë pro vlerave demokratike. Fillimisht faleminderit për intervistën, ke shumë e dhemshme për mu me ngu, po të njëjtën ku ke edhe shumë e rëndësishme që na si gjenerata 3 jam i ditë këtu fakte që kanë ndodhur. Pyetja jeme është, a mendoni që shteti jon u dash me bu ma shumë për rehabilitim të viktimave mas luftës, edhe sa ka pas ndaj iniciativë ose këshillim ose diçka për mu marrë me krejt ato familjet cilët veç kina dalë pej si shoqni pej lufte? Po përpiqem, jem dhe përgjigjem shumë sinqerisht. Gjithmonë ka mundësi ma shumë se që bëhet, gjithmonë, sepse mundësit janë pa limit, infinitive. Për balë kësaj nuk mund them se s'është bërë kur gjë. Që është një dyshtrim për ja. Doja jem që s'është mund jetë, 3 vjet i ka të vrarë në krala. Dhe nona atyre që jeton sot, nga vetëm për njerin 168 euro. Ndoshta më mirë ka qenë qatë 168 që me ndonë 3 pjesë me tonë, edhe për ata 2 tjerë ka një lloj, nëse s'ka mundësi ma shumë. Pra, ka përpjekje, ka angazhime, ka pas, gjithmonë ka mundë ma shumë. Gjithmonë ka mundë ma shumë. Po jo edhe në këtë segment. Tashti, njeri është qenë një politikë dhe s'mo vjet mirë që ndoshta parshas në këtë çështje, po. Më duket e papranueshme, pavarësisht kush është. Unë nuk jam më aktiv politikisht. As i PDK-s, as i PDK-s, as i VDD-s, as i partije. Jam qytetar dhe prind, dhe po i shoh, po përpiqem ka gjanat nga ky vazhdimend i qytetarit, i prindit. Është e papranueshme me i diskriminu familjet e dëshmorëve të tjerë, mos me i liju as minimumin, pra as pagën minimale. Mos mund të mbinë kush se kjo është e drejtë. Tjetër është thuhet, nuk ka mundësi ma shumë. Po, te populli ynë është një filozofi shumë e begatë, cilën unë mendoj se nuk e shfrytëzoj shumë. Populli thotë, ma shumë godet pa barazia se s'ka mirë. Ma shumë të lëndon pa barazia se s'ka mirë. Qoftë se kishte me pas, gjithçka është relative, se as barazia, as pa barazia nuk janë absolute. Por në qoftë se kishte me pas ndarje ma korekte, vlerësim ma korekt, jo diskriminues, sepse dhe tilla raste. Besoj që përballet ma shumë periudha e tranzicionit, e cila për një shqiptarë të gjatë ma shumë, në përgjithësi për shqiptarë, për një Kosovë ndoshta në veçanti, po kjo është realiteti i ynë. Ka që dim, ka që mundemi, e kje që është, jo pse s'dim, po pse s'po pësoj. Mund të mësoj, më duhet të mësoj ma shumë. Edhe për ndërtimin e shtetit, edhe për konsolidimin, për kuqizimin e shtetit, edhe për subjektivitetin ndërkombëtar të shtetit, të vendit, edhe për raportet brendshme, radhë parë që është e zhvillimit ekonomik është bazament gjithmonë. Kështu,
Atëherë faleminderit shumë që keni qenë sot me ne. Faleminderit zoti Ram shumë se nështë edhe jeni Faleminderit juve. Faleminderit për krejt. Unë edhe njëherë do t'ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen, edhe për pyetjet dhe shpresoj të mos jeni i papishmon që kemi ardhur.